Gjykata kushtetuese ka arsyetuar vendimin e 16 shkurti 2022 kur zoi vendimin e kuvendit të Shqipëris për shkarkimin e Ilir Metës. I akuzuar për shkeljen e 22 neneve të kushtetutës, cënim të sigurisë publike, nëzitje të trazirave sociale dhe provokim të cënimit të mardhënjeve me Shëbat. Antarët e gjykatës kushtetuese arsyetojnë se sulmet e Ilir Metës ndaj ambasadorve të Shëbat dhe BE dhe insistimi i tij se Shëbat mund të kryen krime kundër tij nuk i ka dëmtuar raportet mes partnerëve strategjik. Madje sipas gjykatës, marrëdhëniet kanë njohur zhvillim pozitiv, veçanërisht në fushën e mbrojtjes, drejtësisë dhe ekonomisë. Gjykata thekson se akuzat të tilla nuk përbëjnë shkelje të kushtetutës. Sa i takon angazhimit të Metës në fushatën zgjedhore, kushtetuesia thekson se presidenti duhet i përmbajet parimit të neutralitetit dhe të qëndrojë mbi politikat partiake. Por shton se këto qëndrime nuk përbëjnë shkelje të rëndë të kushtetutës dhe se Meta nuk ka qenë formalisht antar i një partie politike. Sipas gjykatës, gjuha e Metës gjatë fushatës ka qenë agresive ndaj kryeministrit, por edhe shumicës, me epitete fyese, metafora me frymë negative, si dhe fjalori pa përshtatshëm, por kjo sjellje nuk ka prodhuar pasoja. Duke shqyrtuar përfshirjen e Metës në konfliktin mes Bashkisë së Tiranës dhe FRD-s, gjykata kushtetuese arsyeton se sjellja e presidentit është e papërshtatshme për lartësinë e detyrës së tij, por sipas gjykatës kjo sjellje nuk mund të konsiderohet si diskreditim i autoritetit shtetëror, si dhe nuk ka sjellje në pasoja. Gjukata ka shqyrtuar edhe thirjet luftarake të Metës, si ngrehuni dhe bjeruni, vdekje të rathtarve, tim prehim sfurqet. Thirjet të tila si pas kuvendit kanë cënuar sigurin publike, por gjukata arsyeton se nuk është përvuar ndonjë qëllimi Metës për ndërhyrje në sigurin publike dhe se thirjet të tila nuk përbëjnë shkelje të kushtetutës. Gjukata ka rëzuar gjithashtu pretendimet e kuvendit, se Meta ka ushtruar kompetensat të tjera dhe që nuk parashikohen në kushtetut.